E nderuar zonja drejtuese e seancës, të nderuar koleg deputet, padyshim që diskutimi i marrëveshjeve financiare IPA është një moment i rëndësishëm për Shqipërinë dhe për të shprehur mirënjohjen ndaj Bashkimit Evropian për gjithë mbështetjen që i ka dhënë Shqipërisë ndër vite nëpërmjet instrumentit të paraderimit. Dhe padyshim, nëse do të analizonim sot se në fakt sa prioritete ka integrimin kjo qeveri, mos harroni që në 2017 e shkriu Ministrinë e Integrimit. Shkriu një ministri të tërë, sepse ne duhet themi që qeverit kanë prioritete me vendimarjet e tyra. Duke e atashuar atë ministri, afër ministrisë jashme, e tani gjysma e dikasterit është ministrit jashme, gjysma është në kryeministri. Pra me këto vendimarje kuptojmë se sa prioritet ka qenë në fakt dhe është procesi integrimit evropian, e pa dyshim mbështetja jashtëzakonshme që je BE-ja për avancimin e Shqipërisë më tej. Por le të kthehemi te deklarata shumë e rëndësishme që dha drejtuesja e BE-s para disa ditësh për mbështetjen e jashtëzakonshme në 100 milion euro që i ka dhënë arsimit, sepse BE-ja dhe gjithë Bashkimi Evropian e quan arsimin dhe edukimin si investimin më të madh që duhet bëj një komb për të ardhmen e ti. Por çfarë ndodhi këtë 12 shtator dhe si u gjend arsimi në 12 shtator? Përsëri me probleme shumë të mëdha, përsëri me nivele dhe vështirësi shumë ndaja për shkak të vetëm të keqeverisjes. 58.000 nxënës më pak se 5 vite më parë. 11.000 maturant që kanë zgjedhur Bashkimin Evropian dhe jo Shqipërinë për të studiuar, duke dhënë një mesazh shumë të qartë për dështimin e politikave në sistemin arsimor. E kur flasim për prioritet arsimin, flasim se sa buxheti japim arsimit, jo propagandë, sa e duam në edukimin apo dijen. Me buxhetin më të pakët në rajon, jemi sot në Shqipëri. Sepse në qovë se ke prioritet një sektor, jepi, bugjetoa. Ndryshe nuk e ke prioritet, ndryshe e ke thjesht e vetëm propagandë. Mos flasim për kur vin akte normative, që bugjeti i parë që preket është arsimi, si që ndodhi me paketën e parë të rezistencës, shkurtim 15 milion dolar arsimin. Kam qënë këtu për të mos u prekur ai bugjet, u prek bugjeti arsimit. Mos flasim për braktisjen e shkollave. I kemi parë gjithë kronikat dhe jemi të vetëdijshëm që në rrethe qindra shkolla u mbyllën për shkak se nxënësit largohen. E çfarë ndodh disa komuna apo vende të largëta? Klasa kolektive. Pra një nxënës i klasës parë bën si me një nxënës klasës 7 apo 3. Mos flasim për analfabetizmin funksional, nivele alarmante. E mos flasim që kjo qeveri nuk ka krijuar as kushtet normale për një mësim dinjitoz e të standardeve europiane. Mësim me turne e patë të Kongresi Lushnjës për plasjen e mësuesve me prindrit, sepse i kishin ndryshuar turnin. Sepse prindi duhet shkoj të punoj, apo të shkoj të shoqëroj fëmijën, si që ndryshohen çdo vit turnet e mësimeve në shkollat tona. Mungesa internetit në 50% të shkollave rurale, mungesa e bazës mësimore, e laboratorve, i kemi kthyer fëmijët tanë në nxënës që mësojnë përmendësh, që nuk argëtohen duke u edukuar, po flustrohen. Mos flasim pastaj për rastin e fundit ku kam qenë dëshmitare dhe padyshim të shkollës Ibrahim Basha në Kamës, që ditë në parë të shkollës nuk u hapë, ku 900 nxënës, që nga 22 marsi, shkojnë në për shkolla tjera, sepse shkolla e tyre nuk është, dhe asnjë punim nuk u shkryer në atë shkollë. Ndërkohë që kjo vendimarje, ka qenë një kosto shtesë për ato familje, 30.000 lekë më shumë në muaj, shkojnë në shkolla që janë gjysore një orë largë. Dhe çfarë kërkova, çfarë kam kërkuar dhe
dhe me letër adresuar dhe kryetarit bashkisë dhe ministres. Pa dyshim shkollat bëhet. Por çfarë pretendimi ngrihet? Ngrihet që pas ka qenë për shkak të rindërtimit, për shkak të përmetit që ka ndodhur 2 vjet më parë. Atëherë pyetja shtrohet, si kemi lënë këta fëmijë 2 vjet në atë shkollë që rrezikoi? Nëse është i vërtet ky pretendim, pse vetëm në 22 mars këta fëmijë u larguan nga ambientet e shkollës? Kjo është pyetja. Pra 2 vjet ne i kemi lënë këta fëmijë në rrezikun e një godine e cila është e pajetueshme. Me argumentin e drejtuesve të bashkisë. Dhe çfarë kërkojnë qytetarët? Kërkojnë transparencë, kërkojnë llogari. Shumë mirë të bëhet shkolla, të rindërtohet, edhe me mbështetjen e Bashkimit Evropian, me mirënjohje, por duan të dinë në çfarë faza është tenderimi, kur ata do mund të kenë shkollën e tyre. Dhe mos i hidhni fajin Bashkimit Evropian, sepse mjafton një bashkëpunim me delegacionin e Bashkimit Evropian për të përshpejtuar procedurat, për të pasur vullnet që ata fëmijët ta kenë sa më parë, për të pasur një datë ku ata do të mund të rihynë në një jetë normale. Çfarë kemi kërkuar tjetër? Për shkak të kësaj vendimmarrje është shtuar kostoja për familjet. Atëherë të merret parasysh që të rimbursohet. E ndërkohë që është kjo problematik, çfarë pam sot? Pam pedagogët. Pedagogët në protest. Një akt dinjitoz i tyre. Mendoj që intelektualët e këtij vendi duhet jenë të parët që duhet flasin për shumë nga gjërat që ndodhin në këtë vend. Sepse janë modeli më i mirë që mund t'i japin çdo studenti për të pasur kurajon, për të kërkuar llogari e për të protestuar e për të denoncuar për drejtat e tyre. E çfarë kërkojnë ata? Rritje rrogash në nivelin e Kosovës për të pasur dinjitet në punën e tyre. Asgjë më shumë. Bilet kanë kërkuar që vitin e parë të bëhet 30% shtesë dhe vitin e dytë 20% shtesë. Çfarë kërkojnë? Kërkim shkencor. Rritje të fondit të kërkimit shkencor. Dhe pse kërkohet që vëmendja të shkojë drejt ajrësimit? Sepse po braktiset ky vend. Po braktiset ngatrim, të cilët me gomone po largohen nga ky vend. Me pamje të dhimbshme. Ndaj duhet vëmendja tek arsimi. Asnjë buxhet nuk mund të prek, asnjë krizë nuk mund të prek buxhetin e arsimit. Ai duhet kthyer në prioritet kombëtar. Sillen i buxhetin me 5% për arsimin, do e votojmë gjithë. Ta çojmë në nivelin 5% të paktën. E në qofë se flasim pastaj për tekstet, ku propaganda thoshte tekste falas. Unë ju kam sillur disa teksta. Të janë tekstet. Të janë tekstet falas. Të përdorura, boll mashtruat, janë të përdorura, edhe kur e raportoni në delegacion apo në Bashkimin Evropian, thueni janë të përdorura, nuk janë falas. Shifini, janë me syrlaps. Janë me syrlaps dhe nuk mund të përdoren nga fëmijët që kanë qarë ditë në parë shkollës, sepse nuk kishin libra. E kush është përgjigja e kryeministrit? Do t'i sankcionojmë. Do t'i sankcionojmë fëmijët. Këtë sankcionosh? Ti duhet sankcionuar ti, zotri, që ke mashtruar me një politik të dështuar me librat falas. Dhe këtë duhet ta pranosh. Çfarë thot kryeministri? Thot kam lek, po kam dhe buxhet. Shumë mirë, por nuk e përdor për të pasur çdo vit libra të rinj falas. Jo, sepse duhet t'i edukojmë këta fëmijë. E turpshme. Shumë e turpshme kjo deklaratë. Fëmijët tanë, zoti kryeministër, librin e kanë identitet të rritjes së tyre. Kanë mundësi të shënojnë, kanë mundësi të nënvizojnë, kanë mundësi të përdorin edhe për të plotësuar ushtrimet. Sepse është pjesë e identitetit dhe formimit të ti. E ju, më shumë se kur, duhet ta dini që nuk lini letër pa vizatuar kudo që shkone. Ndaj të nderuar kolegë, arsimin duhet ta kthejmë në prioritet kombëtar. Ndryshe, largimi i trimve, dëshpërimi i tyre, për të pasur një jetë, një shpresë në këtë vend, do të venitet gjithmonë më shumë. Mendoj që koha e llogaridhënies për secilin prej jush ka ardhur. Faleminderit.